Partia Demokratike duke falëndëruar me mirënjohje se cilin prej atyre që vendosi të paraqes kandidaturën e tij në shërbim të qytetarëve të Tiranës dhe përballjen me të keqen e këtij vendi që është Edi Rama, informon se grupi i mandatuar nga Partia Demokratike do paraqes aleatëve tanë mendimin dhe sugjerimin që të mbështesim së bashku artistin e mirënjohur, personalitetin e shquar të artit, luftëtarin e paepur të kauzave të drejta të qytetarëve shqiptar, komunikatorin e talentuar, e lindur, zotin Florian Binaj. Shpresoj që aleatët, opozitarët të bashkohemi në këtë mbështetje ndaj një personaliteti me reputacion të gjerë, tek i cili gjen veten më shumë se kushdo tjetër të përfaqësuar qytetarët e Tiranës.